أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe nderuar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, Allahun e madhërisëm e falenderojmë me gjithë falenderimet e zgjedhura dhe të dalluara, të cilat I përkasin madhërisë së Tij subhanahu wa taala. Allahun e madhërisëm e falenderojmë për të gjitha dhuntit dhe begatit që madhëria e Tij vazhdimisht me to na gëzon dhe na begaton. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyjni që meriton adhurim veç Allahu dhe Dhul Xhelal, I cili është një parival dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe I dërguar I Allahut, me të cilin Allahu I madhërisëm e vulosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjen e tij të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe të sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij, përfshi edhe ne deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër, vazhdojmë me leximin e ndodhive historike të një plejade të njerëzve të cilët I zgjodhi Allahu I madhërisëm që nëpërmes tyre të kumton dhe përcjell porositë e Tija. Ata ishin të zgjedhurit e Zotit, pejgamberët e Allahut Dhul Xhelal. Dhe për ta ndau një pjesë të Kuranit fisnik ku ndau me besimtarët musliman disa sekuenca nga historitë dhe ndodhit e tyre me popujt e vetë. Mësimet të cilat na I kemi quajt rrëfime kuranore, apo tregimet më të vërteta për njerëzit më të mirë. Jemi duke fol akoma për Salihun alayhis salam dhe ballafaqimin e tij me popullin Thamud. Kemi kalu shumë momente dhe qaste të ballafaqimit të këtij pejgamberi me këtë popull, derisa kemi ardhur tek pjesët e fundit, ku populli Thamud në inatin e vet, në ignorancën e vet, në hidhërimin e tyre për shkak të demantimit të kotës dhe triumfit të vërtetës, ata filluan të kërcënohen me kërcënime në të cilat ishte edhe fundi I tyre. E kuptuam nga mësimet e kaluara se Allahu I madhërisëm e pajisi Salihun alayhis salam me një mrekulli. Ishte deveja e krijuar nga shkëmbi dhe kishte tretman të veçantë, ashtu sikur se ishte vetë si krijesë e veçantë, Salihu alayhis salam kërkoi për të tretman të veçantë. Dhe me këtë tretman e provokonte ignorancën dhe kufrin e popullit Thamud. Dhe ata, kur e panë se nuk kanë mundësi me e zmbraps dhe me ndalë Salihun alayhis salam nga angazhimi I tij, nga veprimtaria e tij, nga kontributi I tij për ta ftuar këtë popull në monoteizëm, në besimin Allahu një, kur e panë se të gjitha orvatjet e tyre, angazhimet e tyre, komplotet e tyre, shantazhet e tyre nuk e ndalin Salihun alayhis salam, atëherë e kërcënuan se këtë deve që kishte si argument
të jashtë natyrshëm, të mbi natyrshëm, të jashtë zakonshëm, ata do e shkatërrojnë. Që të mos i metet Salihut a.s. asnjë argument i veçantë me të cilin do të tregonte e përsi karshi i popullit Thamud. E Salihu a.s. i thoshte atyre mos gaboni me prek me të keqe, mos gaboni me dëmtu, mos gaboni me e mbyt, sepse nëse e merrni këtë guxim edhe e bëni këtë hap, shumë shpejt pas kësaj do të vjen dëshkimi Allahu Dhul Xhelal. Mirë po, ata nga mendje madhësia, nga aroganca, nga dehja me pushtetin e tyre, dhe nga dëshira e flakt për të fitu kundër monoteizmit të Salihut a.s. nuk përfillnin asnjë lloj kërcënimi, dhe ata nuk donin me ndëgju për atë që thoshte Salihu a.s. vetëm se kishin marrë vendimin me marrë hapin e fundit, hapin vendimtar të tyre dhe hapin e fundit për ta. Këtë moment e tregon Allahu Dhul Xhelal në disa sura, në surën Araf, në surën Hud, në surën Shuara, në surën Shams, dhe thot Allahu Dhul Xhelal, i drejtohet Salihu a.s. popullit të tij, hadhihi naqatullahi lakum aya. Kjo deve e krijuar në mënyrë të veçantë nga Allahu Dhul Xhelal është një argument i jashtëzakonshëm për ju. Fadharuha ta'kulu fi ardillah. Lërëni të lirë të hanë në tokën e Allahut. Wala tamassuha bisu. E mos gaboni ta prekni me të keqe, fa ya'khudhukum 'adhabun alim. E t'ju kap juve, e t'ju kaplon juve një dënim i dhëmshëm. Ishte kërcënimi i qartë që vadha Salihu a.s. popullit Thamud nëse ata e marrin guximin me dëmtu, me lëndu apo me mbyt këtë deve. Dhe nëse ju e bëni këtë gjë, dijeni se shumë shpejt ka me ju kaplu juve dënimi i dhëmshëm. Pastaj tha në ajetin tjetër, ja qaum, hadhi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kulu fi ardillah wala tamassuha bisu fayakhudhukum 'adhabun qarib. O popull, kjo deve është shenjë, është argument i Allahu Dhul Xhelal për ju. Lërëni të lirë të hanë tokën e Allahut dhe mos e prekni me të keqe. Përndryshe do t'ju vjen një dënim i afërt juve. I pari ke i dhëmshëm, tani ke i afërt, domethënë shumë shpejt ka më ju ndeshku Allahu subhanahu wa taala. Pastaj tha wala tamassuha bisu'in fayakhudhukum 'adhabu yawmin 'adhim. Mos gaboni me prek me të keqe, e t'ju kaplon një ndëshkim i ditës së madhe. Ajo ditë ku do të dëshkoheni ju, do të jetë ditë e madhe për dy arsye. E para, se ndëshkimi ndaj jush do të jetë aq i madh saqë do mbeten kujtesë. Dhe e dyta, gëzimi i besimtarëve do të jetë aq i madh saqë do ngelet kujtesën e besimtarëve si triumf i të vërtetës karshit pa vërtetës. Dhe kështu, të dashur vëllezër, gjithë historia e njerëzimit është e përshkruar me kësi momente ku Allahu i madhërisëm i ka shkatruar zullumqtarët dhe momente kur Allahu i madhërisëm i ka shpëtuar besimtarët. Ju e dini, kur erdhi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, i gjeti jehudit që ishin në Medinë duke agjëru ditën e 10 muajit Muharram. E i pyti, tha, pse agjërojnë jehudit këtë ditë? Tha, ishte ditën të cilën Allahu shpëtoi Musaun a.s. dhe popullin e tij dhe e shkatroi faraonin dhe ushtrinë e tij. Pa paramendo, para mia viteve një ndodhi që ka ndodhur, jehudit e kanë festuar në Medinë shkatrimin e faraonit dhe ushtrisë së tij dhe shpëtimin e Musait a.s. dhe popullit të tij. Tregimi i cili është në Kur'an. E i tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam atëre muslimanëve, tha nahnu ahaqqu bi Musa. Tha na jena më të afërt, më meritor me respektu Musën alayhis salam dhe popullin e tij. Pse?
se Musa a.s. ishte pejgamberi i Allahut dhe ftonte popullin Benu Israil në monoteizëm, besimin Allahun një, dhe respektin e pejgamberëve që kishin ardhur para tij. Andaj është vëlla i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për nga feja, për nga monoteizmi, për nga baba, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nahnu al-anbiya ikhwatun li'allat, ne pejgamberët jemi vëllezër për nga baba. Dinuna wahid wa shara'iuna mukhtalifa. Feja jonë është një, besimi jonë është një, e ligjet ndryshojnë nga një kohë dhe një vend në kohën dhe vendin tjetër. Andaj u gëzu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me shpëtimin e Musait alayhis salam dhe popullit i tij besimtar dhe shkatrimin e faraonit dhe ushtrisë së tij. Edhe sot e kësaj dite, besimtarët i gëzohen fitoreve të muslimanëve kudo që janë ata, dhe i gëzohet shkatrimit të zullumqarëve kudo që janë ata. Edhe gjithë historia e njerëzimit është e renditur me kësi momente kur triumfon e vërteta dhe zhduket e kota, momente kur fiton pejgamberi i Zotit dhe populli i tij që e ndjeknin atë dhe shkatron të armiqtë e pejgamberëve dhe popullit besimtar. Si në të kalumen, ashtu edhe sot ka me ndodh në këtë konflikt mes të vërtetës dhe të kotës, mes idhtarëve të vërtetës dhe idhtarëve të kotës. Ne besimtarët i gëzohemi fitores së muslimanëve dhe i gëzohemi gjithashtu shkatrimit dhe mposhtjes së jo besimtarëve idhujtar. Dhe vazhdojnë ajetet kuranore me fol për këtë ndodhi, dhe në surën Shams thot Allahu dhu Gjelal, kedhebet themudu bitagwaha idhim ba'atha ashqaha fa qala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqiyaha fa kedhebuha fa aqaruha fa damdama alehim rabbuhum bi dhanbihim fa sawaha. Populli Themud e përgënjeshtroi pejgamberin e tij, e refuzoi, e kundërshtoi, nuk e besoi, nga inati, nga mendjemadhësia, nga arroganca, nga ignoranca. E në këtë ballafaqim mes Salihut alayhis salam dhe idhtarëve të tij besimtar dhe popullit Themud idhujtar, thot Allahu dhe idhin ba'atha ashqa, u çu nga mesi i tyre ma fatëziu, krye kriminali, ma i keqi. Ai e mori përsipër dhe thot që ta merr, që ta therr devën e Salihut alayhis salam, fa qala lahum rasulullahi, e pejgamberi i Allahut Salihu alayhis salam tha, naqata Allahi wa suqiya, kujdes devën e Allahut, edhe kujdes ujin e ndam për ta konsumu ajo. Kedhebet Themudu bitagwaha, përgënjeshtoi populli Themud për shkak të arrogancës. Është interesant, ignoranca dhe mendjemadhësia prodhojnë arrogancë. Se ignoranca realisht duhet me shkaktu kujdes edhe me një veten më të ulët se tjerët. Ama kur është njëri ignorant, edhe jashton edhe mendjemadhësinë, atër ignoranca plus mendjemadhësia shndrohet në arrogancë. Edhe nuk din, edhe i kundërshton ata që din. Edhe nuk din, edhe ushet men atyre që din. Bëhet prepotent që quhet, arrogant. Edhe mundohet me imponu mendimin e vet, ignorancën e vet, zullumin e vet, gjithat këqija që i ka brenda vetes së tij. Andaj Allahu dhu Gjelal tregoi se përgënjeshtrimi popullit Themud ndaj Salihut alayhis salam dhe thirrjes së tij erdhi si rezultat i arrogancës së tyre. Mendjemdhej, ignorant, njerëz pa kulturë, pa edukat, pa respekt ndaj askujt, edhe kështu u sillen me Salihun alayhis salam.
Dhe këto tipare që i ka pas çdo popull kundërshtari pejgamberëve Zotit, arrogancën, ignorancën, mendjemadhsinë, e cila prodhon arrogancën, janë tiparet e njëjta që i ka sot bota e kufrit në botë. Sidomos kur ja shton kësaj edhe fuqinë ushtarake marramense që kanë ata. Dhe mundohen nëpërmes forcës ushtarake që kanë me imponue botë kuptimet e veta. Me imponu parimet e veta. Edhe kudo që shkojnë me ushtrit e veta, me anijet aeroplan mbajtës, me aeroplanat gjigant shkatrus që i kanë, ato demonstrojnë forcën dhe imponojnë respektin dhe i detyrojnë në nshtrimin popujve tjerë. Dhe kudo që shkojnë, deklarojnë se na po ju sjellim juve liri, ne po ju sjellim juve demokraci, ne po ju sjellim juve zhvillim për parim. E me çka e çon ti lirin, demokracinë, zhvillimin, për parimin? Me tanksat e veta, me aeroplanat bombardues, me anijet aeroplan mbajtës, me përdorimin e raketave shkatruese që se ma mend bota kur janë përdor ato raketa edhe ato granata aq të mëdha. E parashtrohet pyetja kur u bën që liria, demokracia, zhvillimit të dërgohet në shtetet huaja, në popujt huaj, me armatim, me ushtri, me tankse, me bombardera. S'ka qenë e njohur kjo situatë kur. Edhe andaj, kur e shohim këtë që ndodh sot në botë, në këto 4 dekadat e fundit, pi viteve 90 deri më sot, se sa e sa lufta i kanë bo popujt krishter, edhe qifotët, kundrejt popujve të ndryshëm të botë. Sa e sa miliona viktima kanë shkaktu. Sa e sa qytete e fshatra e toka kanë shkatru. Sa e sa pushtete e shtete kanë rënu. I themi na, si ka mundësi që dikush sot të e pa na aty për aty, që quhet në gjuhën e medias live stream, në emitim real, aty për aty, bombardime, shkatrime, rënime, djegja, masakra, vrasja, lëndime, i shef brenda 4 dekadave pa ndalë. Edhe në shumicën e rasteve janë shtete dhe popuj musliman. Janë viktime këtyre sulmeve, granatimeve, raketimeve, bombardimeve, shkatrimeve, rënimeve, edhe përsëri ata dhe mediat vazale dhe mediat do të nënshtruar me kashëtyre flasin për ekstremizmin fetar islam. Flasin për terrorizmin islam. Flasin për grupet terroriste islame. Flasin për gjakpirjen e grupeve terroriste islame. Megjithse numri i viktimave që kanë shkaktu ata njerëz, pa marrë parasysh a i kanë bëme një jetë të pastra islame, apo janë pjesë e organizatave fantome që i kanë prodhu shërbimet e tyre, është shumë i vogël. Nuk hin krahasim me milionat viktima që kanë shkaktu këta ushtri të këtyre shteteve të zhvilluara perëndimore. A nëse flasim prej shekullin 19, edhe shekullin 20, edhe pastaj në fillimin e shekullit 21, çka kanë bërë ata në botë, perëndimi i përparuar i zhvillum, duhet javë e muj me fol, e smundemi na me rumbullaksu numrin e madh të shkatrimeve dhe rënimeve që kanë bërë ata. Mirë po, arroganca, mendjemadhësia, gatishmëria për të shtrembëruar të vërtetat, emërtimi i gjërave me emra tjera, loja mediatike që e bëjnë ata, njerëzit e dobët që binë pre e kësaj lufte mediatike,
Pastaj njerëzit e dobët që shiten për interesa momentale tek forcat e mëdha, këtë kjo e bën që sot edhe një pjesë e madhe e muslimanëve të mendojnë se ata janë përparim, ata janë zhvillim, ata ofrojnë garanci, demokraci, liri, përparim, e muslimanët e Islami duhet qortohet edhe duhet kundërshtohet. Para mendoni, megjithëse tash e 75 vjet, shteti sionist i instalum dhunshëm, tamam si një hajdut në tokat palestineze, që vazhdimisht bëjnë diskriminim, bëjnë vrasje, bëjnë gjenocide, bëjnë vjedhje të tokave të tyre, në vazhdimsi pa ndalë çdo ditë, me vendime, pa vendime, me përkrahje ndërkombëtare, pa përkrahje ndërkombëtare, ata vazhdojnë. Del dikush pe gazetarëve shqiptar, thot shteti i vetëm demokratik në Indien e Mesme, shteti sionist. Megjithëse vetë politikanët e këtij shteti thënë s'ka demokraci te na. Kur kush i respekton rregullat e demokracisë. Bile sot ka një shkrim i publikuar në një pe gazetave të atij shteti, thotë këto kanë me qenë zgjedhjet e fundit formale. Se mas kësaj, pushtetit e ardhshme s'kanë me respektu vullnetin e lirë të qytetarëve të vetë, edhe kanë me formu qeveri si kanë me dashur vetë ata. Domthonë prej mrena ankohen, prej mrenda tregojnë se këtu s'ka demokraci, a mjaftojnë faktet e shumta dhe vendimet e tyre politike se s'bëhet fjalë për një shtet demokratik, një shtet i cili akoma nuk i ka përcaktuar kufit e veta, një shtet i cili akoma ekspansionizmin e ka bazë të veprimit politik, një shtet i cili vazhdimisht merr tokat huaja pa leje dhe i tjetërson ato dhe i bën pronat popujve që vijnë prej vendeve të huaja, si ka mundësi me folë për demokraci edhe barazi në ato shtete. Mirë po, kjo është e vërteta historike, që nga koha e pejgamberëve Zotit deri më sot, popujt jo besimtar, popujt idhujtar, popujt kundërshtar të porosive të pejgamberëve, ignorancë, mendjemallësi, arrogancë, edhe përdorimi i fuqisë dhe dhunës për të arritur qëllimet e veta. Edhe ata janë demokrat, edhe ata sjellin liri e barazi me armatim, e ti në momentin që ki armatim, më njerë bosht i rrezikshëm edhe i padëshirueshëm në bisedat diplomatike dhe politike me shteteve. Andaj kur flitet për të blej F-35-shin, që llogaritet njëri për aeroplanave më të mirë në botë që ka bota deri më tani, thot këtë aeroplan ja shesim këti e nuk ja shesim këti. Ban me pas ky e s'ban me pas aj. Pse? Se në momentin që e ka dikush që është i pa kontrollueshëm për tyre, atër mund ta përdora edhe kundër neve, e na normalisht në mbrojtjet e interesit tonë nuk e japim atij. Po edhe atij që ja japim përsëri, ja japim me standarde të ndryshme. Tjetër F-35 i japin shtetit sionist, tjetër F-35 i japin një shtetit jo sionist, këtë rast shtet kushdokoft që blen F-35 prej forcave të mëdha sot në botë. Ai ka drejt me pas keq çka duhet, edhe bomba atomike, e shtetet tjera ase si s'kan mundësi me pas bomba atomike, bile s'kan drejt me përdor energjinë atomike as për të prodhuar centrala bërthamore për prodhimin e rrymës. Pse? Sepse në momentin që ti arrin ta zbërthesh uraniumin për të prodhuar energji elektrike, të njëjtën procedurë mundesh me përdor nesër për me prodhuar edhe bombë atomike, kështu që më mirë mos ta kesh hiç sa ta kesh. Edhe për këtë arsye, nëpërmes kontrollit që ja bëjnë ata armatimit, mundohen ta bëjnë kontrollin edhe të forcave reale në botë, edhe mendojnë se në këtë formë ata kanë me pas kontrollin e botës. Mirë po, ajo që ata nuk e kanë parasysh. Edhe fatkeqësisht shumë herë edhe ne si muslimanë harrojmë faktin se nuk fiton më i forti. Në ballafaqësimin e popujve, shteteve, perandorive, qytetërimeve,
grupeve nuk fiton çdo herë më i forti. Po në betejat e gjata fiton ai që kauza e tij është e drejtë. Edhe ai që lufton për këtë kauzë të drejtë. Andaj anë mban botës shtetet e mëdha i kanë poshtë shtetet e vogla, megjithëse kanë pas ata armatim dhe ushtri shumë të madhe dhe shumë të fortë, por i kanë poshtë për ditë e javë e muj. Mirë po, kur janë ballafaqu me një formacion ushtarak, jo ushtri, e cila në posedimin e vet ka pas vetëm armatim të lehtë dhe të mesëm, por që ka pas e para akide besim, e dyta kauzë të drejtë, 2 vjet plota, këtë bota luftoi kundër tyre, edhe nuk arriti sukses me i shkatruar ata. Andaj shembulli i luftës së fundit në Gaza është shembull që ka më mbet në histori prej momenteve të triumfit të grupeve të vogla besimtare, ka shi grupeve të mëdha jo besimtare. Për me vërtetu atë që Allah i madhërisëm Kur'an ka thonë para shumë shekujsh edhe vitesh, kem min fiatin qalilatin ghalabat fiatan kathiratan bi idhnillah. Sa grupet vogla kanë fituar ndaj grupeve të mëdha me lejen e Allahut dhul xhelal. Po, u vran një numër i madh i komandantëve. Po, u vran një numër i madh i ushtarëve. Po, u masakru një numër i madh i civilëve të pafajshëm. U vran një numër i madh i grave. U vrave një numër shumë i madh i fëmijëve. Po kjo është për me tregu se ata forca arrogante, ata s'ka mëshirë dhe askujt. Edhe në agjendën e tyre zullumçare dhe në qëllimet e tyre të padrejta, ata nuk kursejnë askënd përballë që e kanë. Për dallim prej ushtrive muslimane që vazhdimisht kujdesen edhe vazhdimisht i japin rëndësi jetës së njeriut, edhe nëse është ai njeri nga populli armiqësor, i cili e ushqen, e përkra, jep tati me pagun atë shtet zullumçar, agresor, sionist, masakrues, genocidial e kështu me radhë. Andaj rasti i Gazës është moment kur e nxjerrin në shesh këtë atë arrogancë dhe nxjerrin në shesh këtë gatishmëri për sakrificë dhe këtë flim e cila në fund e solli në fitore këtë popull. Dikush ka mundësi me thonë, hoxho, çfarë fitore po flet ti? Gaza është e shkatruar me gjitha. Akoma pjesa më e madhe e Gazës është në okupim sionist. Na flasim për triumfin e parimit, edhe për triumfin e rezistencës. Flasim se për 750 ditë ata nuk arritën asnjë peng të tyre me gjetë ku e ka vendin. Me gjithë ato satelite që i kishin, me gjithë ato shpionazh që kishin, me gjithë nuk arritën. Nëse arritën ta kidnapojnë një kryetar të një shteti të madh për 30 milionëve, brenda disa orëve ta marrin nga pallati i tij apo vendi ku ka qenë ai, tu pas ushtri, tu pas inteligjencë, tu pas forca ushtarake, tu pas njëjtën nuk arritën me bot, njëjtat forca që kanë shku aty në atë shtet kanë qenë disa herë në tokat e Gazës, po s'kanë mujt me arrit asnjë sukses hollywoodian sikurse arritën në Venezuelë. Se aty kishte punë me burrat vërtet, njerëz që luftonin për kauz, grup që në mesin e tyre s'kishte tradhtarë dhe shpiuna. Njerëz që kishin kuptuar lojën e shpionazhës nëpërmes teknologjisë bashkëkohore dhe përdorin mjete krejtësisht ndryshe për asaj që ka mundësi me ura në dorë ndonjë komandant apo ndonjë ushtar si viktimë e tyre. Sidoqoftë, kjo arrogancë e popullit jo besimtar ka qenë, e shohim edhe sot se është e pranishme, po çdo herë ka me ju ul koka, ka me ju përbalt huna e tyre, e arrogancës dhe mendjemallësisë, për shkak se popujt që kanë besim Zot dhe kanë kauz të drejtë, ata mas një kohë kanë me dalë triumfues dhe fitimtar. Pra, Salihu alayhis salam u atërheki vërejtjen që të mos e therin devën, mos e mbysin devën.
dhe të mos e pengojnë nga uji i saj. Dhe kërkoj prej tyre të respektojnë këtë krijesë e cila ishte speciale, ishte e veçantë. Edhe u tha, faqala lahum Rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. U tha pejgamberi Allahut, o popullim, kujdesuni për këtë deve të Zotit, edhe për ujin që duhet me pjej. Mirë po, ata nuk e respektuan këtë kërkesë të Salihut alayhis salam dhe e morën vendimin me e therr, me e mbyt këtë deve. Edhe të therrja e deves ka një moment që ja vlen për të ndalë dhe për të marrë mësimin e duhur nga ky moment. Do thot, edhe në ajetin e mëhershëm u përmend se ai që e therri, ai që e mbyti këtë deve ishte një njeri. Mirë po Allahu Dhu Xhelal e ndeshkoi këtë atë popull për shkak të këtij krimit. Thot Allahu Dhu Xhelal, idhin ba'atha ashqaha. U qu e mori përsipër njeriu ma fatzi mbytjen e devës. Mirë po, ai e bëri veprën, por i gjithë populli kërkonte prej tij dhe njerëzve si ai ta bëjnë këtë vepër makabër, këtë vepër të keqe. Fanadau sahibahum fata'ata fa'aqar. Ata populli e thirrën këtë njeri, këtë ma mendjeletin, këtë ma fatziun, këtë ma të keqin, këtë krye kriminalin që kishe në mesin e vetë, i thanë, hajde mere për sipër dhe sose këtë punë. Fata'ata, ai e mori këtë vendim, e mori këtë kërkes, e mori këtë urdhën, fa'aqar dhe e theri devën. Megjithse e theri një njeri, Kurani fisnik kur flet për therrjen e devës, këtë therrje ja atribon gjithë popullit. Andaj Allahu Dhu Xhelal thot fakadhabuhu fa'aqaruha. Ata e përgënjeshtuan Salihun alayhis salam dhe të gjithë ata përdoret folja në shumës fa'aqaruha. Ata e therrën devën. Ose tha fa'aqaru naqata wa atau an amri rabbihim, ata e therrën devën dhe u treguan rebel karshi urdhnit të Zotit të tyre. Në surën Shams ajeti 14 dhe në surën Araf ajeti 77. Fa'aqaruha fa asbahu nadimin, në surën Shuara ajeti 157 e therrën ata të gjithë devën e pastaj u bën pishman. Sepse njerëzit në dehjen e mendjemallësisë edhe arrogancës nuk e mendojnë pasojën, nuk e mendon atë që vijon. E keni pa për shembull kur nxehet turma, edhe më fillon mos me logjiku shëndosh. Ka mos ndodh kjo. Turma kur nxehet, e keni pa për shembull atë ne këtu në Shkup, kur kanë herë organizohen protesta, edhe dalin protestues me protestu për një kërkesë, për një drejt, edhe ja nisin me thirr xhamat e dyqanave. E ne i themi, pse e thënë ti xhamin e dyqanit? Ai dyqani nuk e i shtetit, është privat. Pse i bën ti zullum njerit? Mirë po, momentin që turma ndezet, logjika humbet. Edhe normalisht ka dhe një element tjetër, shërbimet e pushtetit zullumqar infiltrohen brenda radhëve të protestuesve dhe bëjnë veprime të tilla që nesër të akuzohen protestues për të veprime. Po, tjeni të bindun se edhe prej protestuesve ka njerëz që nuk janë të infiltruar për shtetit, edhe ata e hupin, që thuhet e humbin toruan, e humbin mendjepretësin, edhe fillojnë me bëu veprimet, domethënë të pamatuna, të pasakta. Edhe për këtë shkak, këta populli i Themud, kur u nxef edhe ata krye kriminale që dëshojnë pastaj ishte një numër i caktuar i tyre, e nxehen turmën, edhe ata murën jehon edhe murën mbrojtje ta mbysim devën, edhe u hub mendjepresia, logjikimi i shëndosh, e mbytën devën, ku e mbytën devën, atë thanë çka po na bëna. Po Salihu alayhis salam na u kërcënu se nëse na e mbytim devën,
ka me në ardhenimi i Zotit. A ka mundësi me ardhenimi i Zotit? Tash ka mundësi, se na e bënëm veprën. Sa se kishim mbyt na devën, mushme na me majt si argument, kur gjos na gjenë, se kena mbyt devën. Ama në momentin që e mbytëm devën, tash mundësia me në ardhenimi i Zotit është 50-50. Edhe për ata që nuk besojnë. Edhe filloi mi kap trema, panika, tha Allahu, fa asbahu nadimin, andaj ata u penduan për veprimin që bënë. Mirë për tash ky pendim nuk i bën dobi atyre. E tani, parashtrohet pyetja, pse Allahu Dhu Xhelal u lasi përgjegjësi krejt popullit mbytjen e devës, megjithse atë një person e mbyti. A ndeshkon Allahu dikend pa fajshëm për fajin e dikujt tjetër? Ne e dim të gjithë se Islami si fe asken nuk e ngarkon me faj për gabimin e tjetrit. Si thot Allahu Dhu Xhelal, wa an la taziru waziratun wizra ukhra. Askush nuk e bart barën e fajit të tjetër kujt. Wa an laysa lil insani illa ma sa. Dhe se njeriut i takon vetëm ajo që ai vet ka vepruar. E tash, sipas këtij ajeti kuranor, derse kjo që thot Allahu Dhu Xhelal për popullin e Themud nuk është e drejtë. Si ka mundësi Allahu i Madhërisht me ndeshku këtë një popull për veprimin e një njeriut? Ulemat kanë thonë, është konstatimi i rregullit kuranor është i saktë. Nuk ka mundësi askush për neve me vendu në dyshim. Se en la teziru waziratun wizra ukhra. Se askush nuk e bardh barën e fajit të tjetrit. E ashtu që ka ndodhur, do thot njëri e ka zbatu, njëri e ka realizu, po gjithë e kanë thirr, gjithë e kanë përkrah dhe gjithë e kanë ndihmu. Gjithë kanë qenë të mendimit se ky veprim i këtij fatziut, e këtij kryekriminalit është veprim i saktë dhe i duhur. E kanë përkrah, i kanë brohorit, i kanë duar trokit. Edhe kjo që ka ndodhur me popullin e Themud dhe këtë kryekriminal dhe përgjegjësinë kolektive që e ka lëshuar Allahu mbi ta, është ajo që është vërtetuar pastaj pas shumë viteve, dekadave dhe shekujve, kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kur tha një ditë për ditëve, një natë për natëve, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, wailun lil arabi min sharrin qad iktarab, vaj për arabët nga sherri që është afru, nga dënimi që është afru. Kthej Aisha radhiyallahu anha tha, ja Rasulullah, anuhliku wa fina salihun, a ka me na shkatru Allahu me gjithse në mesin ton ka burra të mirë? Si na shkatron Allahu këtëve kur mesin ton ka njerëz që falen, njerëz që luten, besimtarë? Shifne, atë dilemë që shpesh herë e kemi na, si ka mundësi Allahu me shkatru këtë një popull, kur në mesin e tyre ka të mirë, e kishte edhe Aisha radhiyallahu anha. Dhe ja parashtoi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam si dilemë, anuhliku wa fina salihun, a ka me na shkatru Allahu me gjithse në mesin ton ka burra të mirë? Shifni përgjigjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I tha shkurt, naam idha kathura al-khabath, tha po, Allahu këtë një popull e shkatron nëse e keqa aty dominon. Nëse e keqa dominon, atër Allahu këtë atë popull e shkatron. E kur dominon e keqa? Qava mërmenja juve, kur dominon e keqa? Kur të mirë të heshtin, përgjigja shumë e thjeshtë. Kur të mirë të heshtin, kur të mirë të merren me punë të veta vetëm, rinë indiferent ka shi të keqes, nuk urdhnojnë në të mirë dhe nuk dalojnë nga e keqa. Kur ta shohin një të keqe, nuk e ndrojnë me dorë, nëse kanë mundësi, e po s'patën mundësi me gojë, e s'patën mundësi me gojë, me zemër, edhe pse kjo është imani më i dobët, nëse popujt, njerëzit e mirë me një popullit nuk janë aktiv kundër të keqes, edhe nuk punojnë për ta zhduk të keqen, apo për ta paksu atë, edhe shkon të urit e të ushtu e keqa, atër e keqa ka me dominu. Andaj e keqa, o vllazin, nuk dominon vetë vetiu, nuk dominon për shkak të vlerave që ka, për shkak të fuqisë
subjektive që e ka e keqja. E keqja rritet dhe shtohet dhe zmadhohet dhe forcohet për shkak të indiferencës së të mirës dhe të mirëve. Edhe andaj Islami në të gjitha situatat dhe rrethonat kërkon prej muslimanit me qenë aktiv, i gjallë, edhe me u marr me përmirësimin e vetvetes, me përmirësimin e familjes së vet dhe përmirësimin e lagjes së vet, përmirësimin e katunit vet, përmirësimin e qytetit vet dhe përmirësimin e vendit vet. Askush prej neve nuk ka arsye para Zotit. Nëse ai e ka një shok të vetin 20 vjet, edhe ky falet ai shoku i vet 20 vjet shok s'falet. S'ki ti arsye para Zotit. S'ki çka kemi thonë Allahut kur ta dveset ti pse ky shok jot që 20 vjet shok s'falet. Do ti si e kon aktiv me te. Ti si e ke pas galen atij. Ti si e brengos për fundin e tij. Ti si e ke pas galas festane. Ti bile ndoshta edhe s'ki besu se feja jote është e vërtet edhe është më e mira që ta ndash me te. Ande e ki bo për atër të babës. E ki bo se është adet. E ki bo se është trend. Ama jo që e kon i bindun se është e vërtet absolute. Se për ndryshe, si kur të keshe qeni i bindun se kjo është e vërtet absolute dhe e mira më e madhe, s'kishe me nejt rahat deri sa ta bëj shokun tanë si vetja jote. Andaj, indiferencia e muslimanve, jetesa jonë në rrethe familjare, me antarët familjes, ku ata kanë dobësi fetare, vite me radhë, dekada me radhë, është pjesë e përgjegjësison dhe shkak i meritimit të ndëshkimit nga Allahu Xhelal. Është e pakuptueshme o vllazni që dikush për neve me pas përvoj shumë vjeçare në namaz e baba dhe nona i tij mos më fal. Do më flas për 20-30 vjet më abet. Është shumë e pakuptim në aspektin fetar që dikush 20-30 vjet më fal e gruaja e vet mos më fal. Apo e kundërta, një grua besimtare 20-30 vjet më fal e burri vet mos më fal. Apo baba dhe nona më fal e fëmijët e tij mos më fal. Apo babgjishi me kon fetar shumë e askush pastaj as djali, as nipi, as tërnipi mos më fal. Është e pakuptim të fetarisht. E këto situata që fatkesisht i kemi në pranishme në shtëpia tona, familjet tona, e dëshmojnë këtë fakt se përgjegjësi kolektive ka me pas kur të mirët kanë me hesh kashit keqes dhe kanë me e aprovu heshtur azia të keqe. E mos flasim se dikush edhe për krah. Nëse e për krah, është shumë e qartë. Në dënimet e luftave të fundit të Ballkanit, ju e dini shumë mirë se janë ndeshku në gjykata ndërkombëtare, siç është ajo e Hagut, njerëz që s'kan vrarë dikën personalisht. Komandant të ushtrive, shefat të shtatmadhërisë, ata vetë asken se kanë vrarë. Mirë po janë dënuar me dënimet më të mëdha. Pse? I thuhet përgjegjësi komanduese. Sa ai ka qenë komandant, ai ka dhënë urdhër. Sikur se ki që ka komandu dhe ka dhënë urdhër, sikur se ai që e ka patu e bo një gjotë tillë dhe e ka përkra me aplauz, sikur ai që ka qenë logjistik dhe e ka furnizu me armatim, sikur ai që do thot është kënaqur me atë që e ka bo, këtë të janë mëkat të barabartë. Këtë janë mëkat të barabartë. Edhe këtë të Allahu kanë llogarin e madhe të rëndë njëjtë. Nëse ligjet e këtujt shpëton dikush nga përgjegjësia e masakrave dhe gjenocideve që kanë ndodhur, për shkak se s'ka pas përgjegjësi komanduese, te Allahu nuk shpëton. Te Allahu edhe ata gazetar që i kanë kamufluar ato masakra dhe gjenocide apo kanë tentuar me normalizu, edhe ata kanë me dhënë llogari njëjtë si ata vrasësit. Do të edhe ata gjykatës pastaj që mundohen me i relativizu edhe me bo barazim mes gjelatit edhe viktimës, edhe ata njëjtë kanë mundë shku. Gjithkush që merr pjesë direkte apo indirekte në një krim, te Allahu u jep llogari.
Edhe andaj, rasti i mbytjes së devës së Saliut a.s., të cilën e theri një njeri dhe për te u morën edhe u ndeshku i gjithë populli, është argumenti më i madh i kësaj pune. Se secili njeri që është i kënaqur me këtë krim, e para, i dyti domethënë merr pjesëmarrje konkrete në këtë krim, apo e përkrah si logjistik këtë krim, ai është participant pjesëmarrës në këtë krim dhe ka më marrë përsipër përgjegjësi dhe ka më dhënë llogari dhe ka më ndeshku. Kurse ai që e kundërshton një krim dhe distancohet prej tij, shife, ai që e kundërshton një krim dhe distancohet prej tij. Kështu që edhe na sot ummeti islam më e pakta që është dash me e bo sot në rastin e Gazës, është dash me ngrit zonin me thonë jo në emër të. Unë jam kundër kësaj që ndodh. Kjo më e pakta që ka dhesh me ndodh. Unë jam kundër kësaj që ndodh në Gaza prej forcave sioniste. A më e madhja është kon identifikimi jot me te, me vllahun tan, me motrën tonë. Edhe mi thon kur gjos kam më shumë unë se ata. Nëse vritet ai, është njëjtë si më vrahune. Gjaku i tij nuk është më pak i vlefshëm se gjaku jam. Derdhja e gjakut ti është sikur se derdhja e gjakut tem. Kjo është vëllazëri e vërtetë islame. Edhe ky duhet me qenë qëndrimi jonë të gjitha situatat ku derdhet gjaku i muslimanëve. Edhe atë më kon gozimshëm, edhe të zënshëm, edhe këtu s'ka hapësirë për manovrime, e për taktika, e mos me fol, e me hesht, e me mendu se nëse heshtem na do i krijojmë vetes hapësirë daveti edhe veprimi. Pra çka kundërshtimi i krimeve dhe distancimi prej tyre na mbron neve prej pjesëmarrjes në ndëshkim, përndryshe këtë ndëshkon ashtu siç tha Allahu Xhelal wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ruajuni nga ndi fitna. E qëllimi është nga një dënim i cili nuk i godet vetëm zullumqarët veçanti, po i godet edhe ata që rinë heshtur azi karshi këtyre zullumqarëve. Apo Zoti mos e boft i përkrajnë zullumqarët në zullumin e tyre. Dhe për këtë shkak, mësimi që duhet me marrë nga ky rast është kjo, se populli Themud e përkrahi kryekriminalin në mbytjen e devës për shkak veprimit të tij dhe përkrahjes që ia dhan, u ndëshkoi gjithë populli. Dhe kështu ka më ndodhur çdo herë nisoj njerëzimit, ashtu siç ndodhi me popullin Themud. Koha që kemi në disponim na përfundoj, vazhdojmë na me pjesë të tjera që kanë të bëjnë me therrin e devës në mësimin e ardhshëm, duke lutur Allahun e Madhëshëm që Allahu të na jap jetë të dobishme dhe vepra të mira, na jap sinqeritet në fjalë dhe vepra, dhe ashtu si na ka bashkuar në këtë xhami për të marrë këto mësime dhe këto porosi, Allahu i Madhëshëm të gjithëve na bashkoft në Xhennetul Firdaus, në shoqëritë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam, sallallahu ala Muhammedin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.